Ngjyrat e soja të bëjmë për vete. Bukuria të mahnit. Është kjo Ara, antarja më e re një familje nga Ferizaj. Menquria e soj është si kur çdo kafshë shtëpiake, madje edhe më e lartë. Kemal, a ke menu në herë një e tonë që kemë jetu me një papagal? Ja, asë një herë. Po jetës nuk i dijet, ha? Asë një herë. Se vendosë me posë një papagal o për vetë? Po deshte me posë një papagal o për vetë i diçkat veçant, ha? Se edhe i veçant është. Kështë që kërën e lije me që bashkë me papagallin. Për të arritur deri tek Ara, ishte sfidë. Sfidë është edhe sët, sepse fare pak i gjenë tek ne. Njëri jo, vetëm për hetë por, amo që që kena po gjithë në për kushtet së logjike, edhe ko gjëfështirë me bo një këse. E me bojtën së kushta nuk është shumë e eron. Krejt rruga shumë e gjatë. Të këqyën internet ashtë në krejt botën. Po mas më me gjatëm në këjshi. Mas më me gjatëm në Shkopë edhe shumë i mirë. Ne jemë të knasht me papagollin këtë familje që e dojmë. Ara është kërkuese, por ka një dëshirë. Qefin e komës me lonë vetë korë. Me shëqnu gjithë. Diçka me shëqnu, o me hongë, diçka o me shëqnu. Edhe kështu që mës me lonë më mërzitë. Se na që s'kem qef vetë me nejtë edhe këtë qështu. Sëd është një vjeqare, ndërsa nga mosha 2 deri në 3 vjetë, dhe të filloj përsëritjen e fjalëve, ndërsa si pas Kemalit, jetë gjasia e soj thuhet të jetë afro 100 vjetë. Që i përqen me hongë? Me hongë fruta, më të miret. Fruta, gjitha. Frutat, gjitha. Hajde, Ara. Ara. Hajde shtu. Ara, hajde këtu. Hajde, hajde. Ara, hajde këtu. Qështë? Qështë ka? Në Sava dhe në Mramja? Me full po, me full këta realisht në mëngjes i thët fjallët e pora edhe në Mramja, kur janë matë qitë. Edhe helshën e izu kështë? Po, po. Ku ti tham, hajde, ku ti tham, Ara, hajde këto, thët hajde këto. Hajde këto. Edhe kështu që kada ka dalë që shpushit, bëse që kam mësu me full mien. E dënë gjithë me posë shëqni di kam. Po na dhe selom vetë. Unë me gledisin gjithë me vete e morëni. Ok. Po delë me ta me bicikët, po ndonë? Po, po, me bicikët, me shëtit, ka njerë, po. Me fleturu njerë? Ja, me fleturu jo halon njerë, të të mësu, ta mësën ambientin. Pas ka me bo shokë edhe shokë që këne nga pletë, po ndonë? Bash. Që këtë që stumë të djavës, djavës i të jelonsh. Që ashtë, e kope, brava. Kemë i Andreqe, vete të nëzira. Kope, në veç përbakon të të dhe këtë me nejtë. Në po shësni.